5 studio finaliste arkitekturore prezentuan vizionin e tyre për ndërtimin e qendrës së konferencave dhe ekspozitave në Bulevardin e Ri, një projekt ky i Bashkisë së Tiranës. Nga godina e gjykatës së lartë dhe Muzeu i Artit Modern përfshir këtu edhe një ndërtesë të re administrative të Bashkisë së Tiranës. Janë disa prej institucioneve që do të vendose në atë zonë. Bëhet fjalë për të kaluar disa nga institucionet e drejtësisë tek Bulevardi i Ri, tashmë kemi piketuar hapësirën ku do të jetë gjykata e lartë. Jemi duke piketuar hapësirën ku do të jetë Prokuroria e Përgjithshme dhe Prokuroria e Tiranës. Sot janë të shpërndara institucionet duke shtuar më shumë trafik edhe ecejake në qytet, ndërkohë të konsoliduara në Bulevardin e Ri ulin pak edhe presioni që ka Tirana e vjetër me këto institucione. Bashkia Tiranës do të mbaj pjesën tradicionale, pra selin tradicionale që bëjmë pritje dhe përcjelljet protokolare, ndërkohë që gjithë administrata do të transferohet në një ndërtesë ultramoderne tek Bulevardi i Ri. Po në këtë godinë është parashikuar hapja e panajirëve dhe ekspozitave, konventave dhe shumë hapësirave të tjera për aktivitete të ndryshme që lidhen me turistët. Po ka lindur nevoja për hapësira ku mund të mblidhen konventa, kongrese, seminare, grupe të ndryshme të organizuara, kongreset të mjekëve, kongreset të inxhinierëve, të urbanistëve. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj u shpreh se me qendrën e konferencave dhe ekspozitave çelë zyrtarisht një tjetër epokë e transformimit të Tiranës, që këtë herë do t'i jap një hof të ri zhvillimi anës tjetër të kryeqytetit drejt Bulevardit të Ri.